Macedonia dhe 2 vjet pas ndryshimit të pushtetit nuk mund të jep fund përgjimeve jo legale. Skandali i fundit i përgjimeve në prokurorin hap dilema të reja se edhe më tej institucionet e vendit janë në shënjestë të rëndë një veshje që përgjon gjithandej. Po përse nuk është zbuluar më herët ky skandal dhe përse po përgjon prokurorët? Për këtë dhe më shumë do të bisedojmë me profesorin universitar në Fakultetin Juridik në UT, Çebi Ravziu, dhe ish i punësuar në sektorin e brendshëm të MPB-s. Mirë se takohemi. Mirë se ardhët. Si është e mundur që ende nuk i kemi pastruar punt me përgjimet jo legale? A ju duket kjo gjë normale? Po në Maqedoni, problemi është se nuk ka një institucion i cili është i autorizuar për përgjimet. Kështu që në këtë vend, instrument ose mjete tekniko-operative kanë më shumë institucione. Një është Drejtoria për Siguri dhe Kundër Zbulim, kjo është në kuadrë të Ministrisë Punëve të Mbrojtshme, di është agjencioni i inteligjencës, që është në kuadrë të presidentit të vendit, dhe treja janë shërbime që funksionojnë në kuadrë të ushtrisë së Republikës së Maqedonisë. Të tri këto shërbime institucione kanë mjetet të kësaj natyre të cilët mund të aplikojnë masat për përgjimin e qytetarëve dhe kjo e krijon pak turbulencat më të mëdha në vend. A ju duket e logjikshme që dikush 2 vite me radhë të përgjoj prokuror publik dhe shërbime të mos din asgjë? Kjo sigurisht që nuk është e logjikshme, pasi pushteti tashëm, qeveria e tanishme, o zotruhet që do t'i ndalë të gjitha përgjimet që janë jo të ligjshme. Mirë po edhe përkundër kësaj, përsëri tani skandali më i ri me përgjimin e prokurorëve, tregon që ende aplikohen masat për përgjimin e qytetarëve dhe institucioneve të shtetit. Por unë jam i besimit se ministri që është tani Spasovski ka dhënë një urdhres me të cilën në momentin kur zgjedh si ministër ka urdhëruar ndalimin e të gjitha mjeteve kudo që ato kanë qenë të vendosura në për institucionet të shtetit, kudo ndaj qytetarëve që janë aplikuar, të cilët kanë urdhëruar që të ndalohen përgjimet jo të ligjshme të qytetarëve. Mirë po edhe përkundër kësaj, është vazhduar me përgjimet jo legale. Avziu, kush është ai trim ose ajo trimnesh që nuk i friksohet ligjeve dhe merr guxim të përgjon prokuror? Në fakt, kush e mundëson këta? Po, shikoni, ki përgjim tani që është një zbulu di hardisqe në prokurinë publike në centralën në cilën janë përgjuar telefonat fiks të më shumë se 70 prokurorëve, tregon që aplikohen masat e kësaj natyre. Mirë po si është e mundme kur ministri ka dhënë një urdhres me cilën ndalohen aplikimi i masave të kësaj natyre. Ha, ju çfarë mendoni për shkak se kjo është e mundur për shkak se në sipas të dhënave tani që janë kanë dalë në sipërfaqe, këta hardis që janë vendosur në vitin 2015. Më thonë dikundin shtator të vitit 2015, kjo është periuda kohore kur ministër teknik është pikrisht Oliver Spasovski. Mirë po, këtu janë momentet kur fillon tashmë turbulencat në shoqërinë tonë, kur fillon që të publikohen edhe skandalet lidhur me korrupcionet, lidhur me veprat penale, lidhur me hetimet të cilët duhet të ndërmerren kundër personave të cilët kanë krijuar vepra penale në të kësaj natyre. Por personat që i kanë vendosur këto mjete, unë mendoj që i takojnë punëtorëve operativ të cilët kanë qenë pjesë e qeverisë së kaluar. Dhe në momentin këta kur i vendosin, kanë pasur për qëllim që të dinë se çfarë do të ndërmarrë prokuroria publike. Cilët personat do të thirrën si dëshmitar, cilët ndaj cilëve do të ngrihet akuz, cilët ekspert do të thirrë, çfarë masa do të ndërmerren, prandaj edhe janë vendosur këto hardisqe pa njohurinë e ministrit. Çfarë mesazh dërgon skandali i ri i përgjimeve në opinion? Shiqoni, këtu me ndryshimin e qeverisë së re dhe me ardhjen e ministrit dhe strukturave të reja nuk bëhë ndryshimi plotësisht i kuadrit operativ teknik. Edhe mëtej disa inspektorë mbesën në drejtorinë e 5
të cilët kanë qenë pikrisht ata të cilët i kanë vendosur këto mjete në prokurorin publik. Dhe këta informacione që i kanë marrë nga këto hardiste, nga këto përgjime të telefonatave, të fiks telefonatave të prokurorisë publike, nuk kanë dërguar raporte tek ministri, por i kanë dërguar në vende tjera. Pa njohurin e ministrit, pa mvarsisht se ministri nuk mund të përgjohet pa udhërin e ministrit dhe pa urdhër të gjykatës, por përsëri këto mjete kur vendosen në vitin 2015, ministri ka qenë teknik dhe nuk ka pas kur farë lloj ndikimi mbi punëtorët operativ të cilët janë të specializuar për vendosjen e instrumenteve të kësaj natyre. Kështu që këto i kanë vendosur pa njohurin, pa diturinë e ministrit dhe gjatë gjithë kësaj kohe kanë raportuar në vende tjera, që dihet të cilët janë. Përse keni dyshime se shërbimet e DSK-s e kanë bërë këtë përgjim? Po. Sigurisht që kjo është periudha kohore kur fillojnë procedura para hetimore dhe hetimore ndaj pjesëtarëve të qeverisë së kaluar. Dhe kjo është momente kritike kur prokuroria fillon me duhet të kishte filluar me hetimet. Dhe sigurisht që drejtori i atëhershëm Gruevski ka dhënë urdhër që të vendosen këto mjete në prokurorinë publike që të marrë informacione se si do zhvillohen hetimet më të gjeshme. A do të thotë kjo se këta njerëz e kanë gjak në sy prokurorinë publike? Sigurisht që po. Ndaj ku zhvillohen hetimet sot, ndaj kush janë të dyshuar për krijerjen e veprave penale, cilët tashmë edhe janë shpallë të fajshës shumë persona, është e qartë që se kush ka qenë interesuar për vendosjen e këtyre hard diskeve që të përgjoje prokurorinë publike. Nuk është pak simptomatike përse tani këto audio materiale rastësisht u gjetën në një hapësir të hedhura në prokurori? Parashtrohet pyetja, kush është ai i cili rastësisht i le materialet andej-këndej në prokurori? Këtu sigurisht që nuk mund të mohët edhe neglijenca e qeverisë të tanishme. Edhe përgjëtësia e ministrit, po edhe drejtorit të drejtorisë për siguri dhe kundër zbelin, i cili me një mos kujdes të math, i ka leju punëtorët operativ që të vazhdojnë me punë edhe pasi që vinë qeveria e re. Sigurisht në për këto vende që janë shumë sensibile dhe shumë kiqe për përgjimet. Pra nuk është bërë ndryshimi komplet i kuadrit, është leju që të njëjtët inspektorë të vazhdojnë me punë edhe matutje. Ndërkohë që këto i kanë pas informatat se ku janë të vendosura dhe ku janë të instaluara mjetet për përgjimin e qytetarëve. Në këtë rast prokurori publik, po të dhënat që janë marrë nga këto harddiskje nuk janë përcjell në mënyrë legale në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, njoftohet drejtori dhe Ministri i Punëve të Mbrojtshme, por është njoftuar një qendër tjetër e cila ka qenë jo legale. Në fakt, aplikimi i këtyre masave është jo i lishëm për shkak se e dini se duhet të jepet urdhëresa nga ana e gjykatës. Meqenëse keni punuar shumë kohë në MPB-n, si vlerësoni punën e deritanishme të shërbimeve të MPB-s në lidhje me përgjimet? Unë jam i mendimi që mjetet e kësaj natyre me siguri që ka të instaluara edhe në për institucione tjetra, të cilët ende nuk janë të zbuluara, por që të zbulohen më vonë, edhe atë në për institucione të ndjeshme, si prokurori mund të ketë, mund në për gjykata, në për vendet tjetra, tash mos them në për universitetet ose në institucione tjera, për të cilët regjimi i kaluar ka qenë interesuar që të marrë të dhëna, se çfarë përgatitet kundër tyre, ose çfarë bëhet në drejtimin që zbulohen dhe ndriçohen në veprat penale të krijuara nga ana e këtyre personave. Tani a ka përgjegjësi ministri ose udhëheqësia e ministrisë punëve të mbrojtshme ose drejtorët po edhe sigurimit publik, po edhe drejtorisë për siguri dhe kundërzbulim? Sigurisht që ka përgjegjësi për shkak të neglizhencës që kanë treguar ndaj kuadrit i cili ka qenë i punësuar edhe në atë kohë dhe ato e kanë lejuar që të funksionojë edhe më vonë. Kjo ishte rezultati asaj që edhe janë apliku masat e kësaj natyre, po edhe është mundësu ikja e... Pse është bërë kjo neglizhencë? Pse ka ndodhur kjo neglizhencë? Po. Këto duhet të parashtrojnë sigurisht ministrit dhe drejtorëve, pse ka ndodhur kështu, po ndoshta ato kanë dashur që të tregohen shumë demokrata, nuk e di çfarë kanë dashur që të tregohen këtë drejtim, por gjithsesi se në për vende kiqe, në për vende që kanë qenë shumë të rëndësishme, nuk është dashur që të lihen personat të cilët pikrisht kanë aplikuar masat një dekadë ose më tepër. Çfarë masa duhej të kishin ndërmarrë shërbimet për të parandaluar këto përgjime? Ministri i tanishëm
kanë ndërmarrë disa masa. Ai ka lëshuar një urdhër me cilën ndalohet çdo përgjim atë që e përmendë edhe më herët. Mirë, po nuk është respektuar kjo urdhër. Ndërkohë që ata persona të cilët i kanë zbatuar, kanë vazhduar që t'i zbatojnë në mënyrë të fshehur. Dhe të gjitha të dhëna që i kanë grumbulluar, nuk ja kanë dërguar ministrisë, po i kanë dërguar në vende tjera. E tani, çfarë masash duhet të merret? Sigurisht që duhet bëhet ndryshim i shpejtë i kuadrit që aplikon masat e kësaj natyre, sepse këtu nuk është vetëm masat për përgjimin e telefonit, tani që është kriju agjencioni i ri, OTA, që do të aplikojë masat e kësaj natyre, por ka edhe shumë masa tjera, masat e posaçme hetimore që kanë mbet në kuadër të drejtërisë për siguri dhe kundër zbulim, të cilët do të zbatohen për luftimin e kriminalitetit. Pra ligji lejon aplikimin e këtyre masave vetëm për luftimin e kriminalitetit, jo edhe për çështje tjera politike. Ktu është problemi. Sa këto përgjime ose telefonata të prokurorëve, nëse dikush i posedon, mund të ndikojnë keq bigjetjen e së vërtetës, sepse ata janë prokuror dhe normalisht se kanë punuar mbi disa lëndë të caktuara. Si nuk mund të ndikoj, sigurisht që kur ti e din se cilët persona do thirrën si dëshmitar dhe ti reagon në kohë, ndikon, kërcënosh mbi ato që të mos dëshmojnë, sigurisht që i pengon, i vështirëson hetimet dhe zbulimin e veprave penale. Kjo ka ndikim të madh. Nuk mund të thuaj që s'ka ndikim të madh. Pastaj i din ekspertët se cilët do të thirrën, i din cili do të paraqitet në cilësinë e dyshuarit, pandehurit, cili person do të arrestohet, kur do të arrestohet, ka shumë dhëna të cilët prandaj edhe ndalohen përgjimet. A mendoni se kjo gjë ka ndodhur edhe tani? Sigurisht që po. Shiqani, përgjimet nuk është diçka e rea që ndodhen në Maqedoni. Kto ndodhin në gjithë botën, të jemi të qartë. Përgjimi i parë është zbuluar herën e parë kur zbuluar telefonin në vitin 1876, kur Alexander Graham Bell e zbulon telefonin në vitin 1876, me një herë, një vit më vonë, fillojnë përgjimet. Më thanë, kjo është pjesë e natyrës së njeriu që ta dëgjojë tjetrin në mënyrë të fshehtë, se çfarë kurdiset, sidomos shtetet dhe qeveritë janë të interesuara që t'i aplikojnë në mënyrë sa më shumë që është e mundshme. Edhe tani qeveritë e reja, moderne, përsëri kanë shumë nevojë që t'i aplikojnë masat e kësaj natyre, që të marrin informacione në kohë se çfarë ndodhet në shoqëri. Këto i mundson qeverisë që të përgatitet se si të reagojë në kohë. Megjithse kjo është ndaluar, kërkohet urdhri i gjykatës dhe lejohen vetëm përsa i përket luftimit të kriminalitetit dhe atë veprave më të rënda, kriminalitetit serios, për cilët parashihet dënim me burg mbi 4 vjet. Dhe disa vepra tjera, por jo edhe për çështje politike. Prandaj është edhe e ndaluar përgjimi pa urdhëresë të gjykatës. A ka gjasa që në këto përgjime të jenë të përfshirë edhe ndonjë ish ose të punësuar aktual në prokurorinë publike ose në MPB? Pa, është e qartë kush mund të, nuk mund të jetë qytetar i thjeshtë. Vetëm ata shërbime dhe ata qytetarë që të janë të specializuara për vendosjen e këtyre mjeteve në centralin e prokurorisë publike. Këtë nuk mund ta bëjë një qytetar që nuk i posedon këto mjete. Dihet kush i posedon këto mjete. Këto mjete i posedon drejtoria e PS në ministrinë, në drejtorinë për siguri dhe kundërzbulim, në ministrinë e punëve të mbrojtshme. Dhe kjo është për një dihet ku është adresa, nuk ka këtu çfarë bisedohet. Këtu sigurisht që nuk është as Ministria e Shëndetësisë, as Ministria për Mirëqenje Sociale, as Komuna. Këtu e autorizuar, është e pajisur drejtoria e PS e drejtorisë për siguri dhe kundër zbulimit. Kjo më është e qartë, po të dinë çdo qytetar, ata i kanë vendosur dhe ata edhe sot e kësaj dite janë në punë në drejtorinë e PS. Tash, sipas informatave që kam, zhvillohen hetime të mbrojtshme që identifikohen, detektohen kush janë, megjithëse ato dihet kush janë. Dhe unë jam i mendimit që shpejt Ministria do të dalë me kallëzimin penal kundër tyre. Dhe më nuk do të jepet hapësirë që ti aplikojnë dhe ti shfrytëzojnë të dhënat të cilat grumbullohen në mënyrë ilegale nga këto pajisje. A vëzhgua do të thotë kjo se shërbimet e DSK-s i kanë punuar brapa shpinës së ministrit të MPB-s Oliver Spasovskit? Po. Dhe ai si nuk ka qenë i vetëdijshëm për këtë, si ka lejuar këto persona që të vazhdojnë, duke ditur që i takojnë regjimit kaluar dhe i ka lënë përsëri që të funksionojnë nëpër këto vende, nuk e di tash. A është një çështje naiviteti i tij? A është çështje mirëbesimit ndaj këtyre institucioneve? Duhet me të vërtet bisedoni me ta, nuk e di. Por është simptomatike dhe dihet e qartë se kush i ka aplikuar.
Zotëri Avzio, a besoni se në këtë vend e ende ka trima që do të mund të parandalojnë përgjimet jo legale? Me të vërtetë shumë është diskutuar në këtë çështje dhe po mundohet të bëhet diçka në këtë drejtim. Por vetë fakti që pajisje të kësaj natyre posedojnë më shumë institucione, është e problem që t'i vendosët pik përgjimeve ilegale, përgjimeve të fshehta. Sepse përgjimet legale vazhdojnë gjitha vendet e botës, do të vazhdojnë edhe të ne, por këtu, siç të përmenda më herët, janë vetëm në luftimin e kriminalitetit. Jo edhe për çështje politike. Kush duhet të mbaj përgjegjësi për këto përgjime? Përgjegjësi, ashtu siç thash, duhet të përmbajnë hetuosit të cilët janë të punësuar në drejtorinë e PES, që edhe i kanë vendos këto mjete në centralin e prokurorisë publike prej vitit 2015, ndoshta edhe më herët, deri më tani. Dhe ashtu si që ta që, të gjitha dëna në formë, tin zake, them, pas shpine, i kanë ndërgu në për institucionit tjera. Fakto kanë qenë besnik ndaj regjimit vjetër. Por çështja e përgjimeve në kohët fundit diskutohet shumë në Bashkimin Evropian, dhe shtetet janë shumë të interesuara, sidomos kur është në pyetje luftimi i terrorizmit, që të jepet mundësi policisë dhe shërbimeve të specializuara që të mund të aplikojnë këto masa edhe pa urdhër të gjykatës. Sot shteti më demokratik i Evropës, Franca, lejon policinë që të aplikojë përgjimet pa urdhër të gjykatës. Pra nuk ka nevojë policia urdhrin e gjykatës në Francë që të mund të përgjojë qytetarët, por vetëm kur janë çështje persona që dishon për terrorizëm, jo edhe për vepra tjera penale. A ka gjasa edhe qendra tjera fikse të institucioneve të jente përgjuara, a duhet hetuar edhe kjo gjë? Pa, ka gjasa dhe besimi është i lartë që ka të vendosur edhe në për institucione tjera. Ju shoh të brengosur, a do të thotë kjo se ka gjasa që edhe qendra fikse u tës të jetë përgjuar? Gjithçka është e mundshme. Mund të edhe Universitetit të Tovës të përgjohat, më një disa personat që është e sigur që jenë përgjohë, po e kisha fjallën edhe të Universitetit Kirilit dhe metodit në Shkup, po edhe në Universitetit tjera, sepse vendosja këtire pajisjeve në mënirë të fshetë, kërkon një punë shumë të vogël. Për disa minuta është koha që është e nevojshme për vendosjen e harddiskeve dhe mënyra pastaj e marrjes së dhënave nga këto është nëpërmjet programit kompjuterik, kështu që s'është problem as pak aplikimi i këtyre masave. Është një procedurë shumë e thjeshtë. A e keni biseduar këtë gjë edhe me kolegët e tjerë të UTS? Jo. Yeah. Nuk kemi biseduar, pasi nuk është hap tema e kësaj natyre. Nga gjithë kjo, a mund të konstatojmë se edhe Matej përgjohen edhe qytetarët? Tash të jemi korrekt, të jemi të sinqertë. Atë që ministri e ka bërë dhe qeveria, është e sigur që e ka lëshu urdhën me cilën ndalohë çdo përgjim ilegal. Kjo është e sigurt. Por në qofë se ende ka struktura të vjetra që kanë mbetë në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme dhe që në mënyrë të fshehtë i aplikojnë masat e kësaj natyre, kjo është e mundshme. Pastaj, nuk është vetëm Ministria e Punëve të Mbrojtshme. Ashtu siç thash, ka edhe institucione tjera që përgjojnë. Mandej mund të ketë centrale të kësaj natyre, mjete të kësaj natyre edhe nëpër parti politike, të cilët në mënyrë jo të ligjshme i aplikojnë masat e kësaj natyre për përgjimin e qytetarëve. Është problem shumë luftimi i këtyre mjeteve, megjithëse ka instrumente me të cilët mund të detektohet shpejt sinjali nga dhe ku është i vendosur mjetet për përgjim dhe në këtë mënyrë të bëhet identifikimi dhe zbulimi i këtyre mjeteve dhe të bëhet deaktivizimi i tyre. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve që ishit pranishit në Universitetin e Tetovës. Faleminderit. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.